E kam shkuar të vetëm ditën e parë që mora vesh që isha shtatzan, por më pas, fillimi shtatzanit ka qenë shumë i vështirë për mua, ka qenë nga ato shtatzanit që duhet që ndrosh në shtrat për shkak të, të djelave që unë kam pasur. Por pasi e rimora vetëm, fillova t'i shkruaj, i shpjegova pandemin, luftën që ne po kalonim dhe i kam thënë që kur ti të rritesh unë do të tregoj për atë që ne po kalojmë tani. Ka shdo shkruan atë ditar? Po, shkruaj. Në gjithë ditë? Jo çdo ditë, shkruaj kur mundem, kur jam e frymzuar ose diçka, për shembull, nëse jam e frymzuar në punë, edhe më vjen aty e shkruaj në telefon edhe pastaj mundohem që ta hedh. Besoj që do jetë një dhuratë shumë e bukur për